Përshëndetje miq, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe sot jam shumë e lumtur që pas shumë e shumë kohës kam mundësinë me të rregullo ndryshime që kena bërë në shtëpi. Ta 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 ta. Atëherë. Kam e kanë një video jo shumë e gjatë, sepse normalisht nuk ka si me kanë ndryshe, thjesht do të rregojmë disa nga procesat që ne kena pasur sepse për fatin ton të mirë ose të keq Donaldit në këtë rast. Çdo gjë që ka pas të bëjë me lymet i ka bërë Donaldi, kështu që është koha që unë me ju tregu se si ka qenë shtëpia edhe se si e kena bërë. Por ndërkohë, para do me juftu me mba subscribe, sepse në këtë mënyrë ndihmoni shumë, e di sa shumë e bezdishme kur i thonë youtuberët që bani subscribe se më ndihmoni, por besoni që është shumë, por shumë e nevojshme. Ndërkohë, më thoni edhe mbi një komentet tuaj se si ju duken ndryshimet që kena bërë. Ndërkohë në këto momente, shohim shtëpinë se si ka qenë. Ne pas ndryshu me salonin që ble me divanin edhe vendos me të ri ku vendos e televizori, nuk e di se si thua tavolin me jo se thua tavolin po nejse edhe kina vendos me ndru edhe dhomat e gjumit se i si që kujtani ne kina pas një lom gjumit që kina pas të shtrati, kina pas mobiljet por e kina ndru se dhoma për ndër dënarit është në madhe dhe këtë kina marrë ne kështu që i kena ndru dhe është bërë dhe këto një rëmuj super super madhe me tesha, në tanant, me rache se njëri thot që unë nuk kam shumë tesha, s'kam qa me vesh se që du me dalë tham qa me vesh se s'kam qa me vesh nërko që e parë që pas më shumë gjana edhe gjana që edhe si veshi por është koha me pa procesi numër 1. Thank you.
afti komplet i zi, si që keni pa edhe të video ma për para. Dhe normalisht Donali për me ly është dash në bërë disa punë që godi për një javë, sepse Donali është gjithmonë në punë edhe nuk është se ka pas kohë me ne e tonë kohën të marrë me te, edhe dash me ly prej në zezë të barë, sepse në zeza nuk në përqenë se duke si për në merë frime, edhe ka punu begut me te, por fati jemi mirë që s'kena pas nevoj me marrë dyke tjetër me i ly, se e dini vetë. Nërko, kur si se mune teshët, erdi momenti me tregu dhome e plot. Dhome që për momentin është nice, kina bledhë disa gjerën tjera, por këto gjerën tjera do të vinë me kalimin e kohës, me kalimin e kohës. Kështu që ka qishin, i ftoj që qifni dorën e fundit dhomës edhe të salonit, e kaq. Ta-tan! Me që keni pa këtë vlog mas, ju ftoj të mbani edhe një herë like, comment edhe subscribe. Nërko, ju them, shifna tek video tjetër, nërko. Merry Christmas and Happy New Year! Bye bye!